Të ndëruar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do të ndalemi pikërisht tek ajo çfarë edhe më herët ka bërë kështu të ditur e kryeministri Rama duke alokuar një fond prej 4.3 miliard lekësh në kuadër të dhënjes së shpërblimeve për pensionistët në fund vit. Sigurisht që është një çështje tashmë e cila vjen në ndihmë të pensionistëve, por nga ana tjetër ka nisur kështu edhe shpërndarja atyre, por sa a është e mjaftueshme vlera e cila është alokuar nga ana e qeverisë për të përballuar qoftë edhe çmimet në rritje, por edhe normën e inflacionit, këto dhe shumë detaje të tjera, qoftë edhe teknike, se si do të munden pensionistët të bëjnë të tyre këto shpërblime, do të jemi në komunikim të drejtë për drejtë me Skype me ekspertën e pensioneve zonjën të Huta Nunaj. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Besoj edhe ju, po kaq sa ne keni shprehur interes tek sa është bërë ditur tashmë alokimi i fondit të veçantë nga ana e qeverisë sa i përket edhe asaj që quhet ndryshe masa e shpërbimeve ndaj pensionistëve. Sa është koha në dispozicion e tërheqjes këtyre masave, këtyre shpërbimeve, themi? Nëse do flasim për shpërbimin e fonditit, do themi se këtë vit në ndryshim nga vitet e parshme, është rritur periuda ose koha që mund të tërheqë një pensionist këtë bonus. Dhe aktualisht, duke filluar nga data 2 dhjetor, brenda një afati 3 vjeçar, çdo pensionist, kur tërheqë pensionin e tij, ka të drejtë të tërheqë edhe bonusin prej 5.000 lekësh që i ka akorduar qeveria shqiptare në rezultatin e festave të fundvitit. Kjo është një pjesë avantajit pozitiv, pasi nuk ka më nevoj që një qytetar, një pensionist, një moshe më të thyer, të qëndrojë në radhë të gjata për të marrë ose për të tërhequr bonusin, por edhe merë në momentin ose në ditën që ai tërheq pensionin. Pra, nuk do të ketë një shpërndarje të veçantë, shpërblimi dhe një shpërndarje të veçantë të pensionit. Do të jenë të dyja bashkë? Të dyja bashkë. Në një të ditë që ai mund të tërheqë pensionin, ka të drejtë që të tërheqë edhe shpërblimin. Por, zonja Nunaj, në qoftë se ka nga ata individ pensionist cilët nuk jetojnë në Shqipëri, edhe për shembull përgjatë këtij muaji, muaj dhjetor, ku ka nisur edhe shpërndarja e këtyre shpërblimeve, nuk e kanë të mundur të kthehen për arsye nga më të ndryshmet. A u digjet ky shpërblim? Jo, ky shpërblim nuk digjet. Pasi nuk mundet që një qytetar që jeton jashtë Shqipërisë, por që ndërkohë ka të drejtën e tërheqjes së pensionit në Shqipërisë, të mund të paraqitet përpara vitit të ri për të tërhequr vlerën e kontributit. Ndaj, fakti që qeveria shqiptare ka mësuar që kjo tërheqje e këtij bonusi ose këtij kontributi për festat e fund vitit të mund tërheqet brenda një periudhe 3 vjeçare, jep të drejtën një qytetari shqiptar i cili ka të drejtë marrë pensionin në Shqipëri, por që nuk e tërheq brenda vitit 2022, ta tërheqë brenda periudhës 3 vjeçare. Pra në momentin që ai do tërheqë shumën e pensionit disa mujor që ai ka pa marrë, ka të drejtë që të tërheqë edhe këtë bonus. Përveç shpërblimit për më shumë se 695.000 pensionist, gjatë fjales të ti, kryeministri ka deklaruar se do të alokohet kështu edhe një shpërblim për të gjitha ta persona në nevojë ekonomike, por edhe për individ me pensione invaliditeti. Dhe këtu, nëse bëjmë një ndarje, zonja Nunaj, në dinin tuaj, sa pensionist janë në gjithë Republikën e Shqipërisë, cilët përfitojnë edhe nga pensioni i invaliditetit? Nga dhënat shqiptare që janë përcjell nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore, janë rreth 66.000 pensionistë invalid, të cilët në këtë rast, krahas pensionit të invaliditetit, kanë të drejtë të tërheqin një pensioni ose të një bonus, një kontributi për rastin e festave. Në ndryshim nga pensionistët e tjerë, kjo kategori ka një ndihmësi shtesë, pasi ndihma që akordohet ose bonusi që akordohet është në vlerën e 11.000 lekë të reja, pra 6.000 lekë më shumë në krahasim me një qytetar tjetër ose një pensionist tjetër. Është një vlerë, po ta krahasojmë se është më shumë se dy fishi, pra e konsiderueshme, por nëse do ta marrim vlerën në total në këtë rast, është një vlerë e cila lë pak edhe për të dëshiruar, pasi
rritja e çmimeve në nivele shumë të larta. Po, pa kaluar aty, tani teknikisht ta kuptojmë. Pra, shkon në vlerën e 11.000 lekëve të rinj. Të gjithë ata pensionistë që kanë edhe pension invaliditeti, supozojmë që kanë një pamundësi aftësie dhe ndoshta e kanë të pamundur të shkojnë të tërheqin fizikisht vetë. Do të jetë mundur dhënia alokimi i këtij fondi edhe një pjesëtari tjetër të familjes ose një personi që ata kanë autorizuar? Ata në këtë rast, ata që mund të tërheqin të vlerë janë personat që janë pjesëtarët e këtyre individëve. Dhe ata që cilët tërheqin pensionin invaliditetit për të gjithë individët aftësi kufizuar ose të gjithë personat invalid, pensionist, atëre janë të njëjta kategori që ka të drejtë të tërheqë edhe bonusin. Pra në këtë rast rregulli për tërheqjen e bonusit nuk ndryshon nga rregulli për tërheqjen e pensionit. Njëti rregull është, vlera që do merret është e ndryshme, pasi krahas pensionit invaliditetit, ata në këtë rast përfitojnë edhe bonusës ose kontributin ndihmën për festat e fundvitit. Në tilla raste, si edhe në rastin e pensionistëve, vlera që ata tërheqin ka sërish një kozgjatje 3-vjeçare, dhe ata mund të tërheqin momentin e parë që do paraqiten për të tërhequr vlerën e pensionit. Ndërkohë, zonja Nunaj, po për ata pensionistë që marrin, po themi, gjysëm pensioni nga shteti shqiptar dhe një gjysë pensioni tjetër, do ta quaja unë gjysëm, megjithatë teknikisht ju si ekspertë na e sqaroni dhe më mirë. Në një shtet tjetër, a mund të përfitojnë, a përfitojnë nga ky shpërblim i fundvitit? Absolutisht që po, pasi përfituesit e bonusit të festave të fundvitit janë të gjithë individët, të cilët gëzojnë të drejtën e përfitimit të pensionit në Republikën e Shqipërisë. Nuk është e rëndësishme për shtetin shqiptar nëse ky individ përfiton një pension të dytë në një shtet tjetër, pasi kjo i takon individit dhe raporti që i ka me derdhjen e siguracioneve ose sigurimeve shoqërore në të dyja shtetet. Dhe në tillë raste pra nuk bëhet kjo ndarje nga shteti shqiptar dhe as nuk duhet të bëhet në këtë rast, sepse kjo është një marrëdhënie që qytetari e ka me shtetin e tij dhe qytetari e ka me shtetin ku aktualisht banon ose është rezident, që mund të jetë një shtet i Bashkimit Evropian ose ose qoftë edhe një vend tjetër. Kur llogaritet kontributi ose bonusi që jepet një pensionisti, llogaritet mbi të gjithë ata pensionistë, të cilët e gëzojnë të drejtën dhe tërheqin pensionin në Republikën e Shqipërisë. Zonja Nunaj, të gjithë pensionistët që kanë të drejtën tashmë të shpërblehen me vlerën 5.000 lekë, do ta kenë të tatueshme këtë vlerë apo do ta marrin ashtu si kundërshton, pra neto në dorë? Kjo vlerë nuk është e tatueshme, pasi pensionet në Shqipëri nuk janë të tatueshme, nuk tatohen. Vlera bruto dhe vlera neto e pensioneve është e barabartë. Po. Dhe vlera në këtë rast 5.000 lekë, që është klasifikohet si një kontribut ose si një bonus i pjesë e pensioneve, dhe është një vlerë e cila është neto, pra nuk është e tatueshme. Sepse në Republikën e Shqipërisë pensionet nuk tatohen dhe kontributi klasifikohet si pjesë e vlerës në total, nëse do të shkojmë te një pensionist. Tani vim tek çfarë mund të blejë një pensionist me 5.000 lekë. Kur kemi parasysh një rritje të çmimeve, një rritje të normës së inflacionit në vendin tonë, të paktën deri tani sipas edhe dënave zyrtare, piku e ka mbajtur muaj tetor, sigurisht që jemi në kushtet sërish të një vlere të lartë inflacioni. Në muajin nëntor dhe fillimin dhjetorit, inflacioni arriti niveli më të lartë 8.1% dhe kjo vinte si pasojë rritjes shumë të ndjeshme të çmimeve dhe kryesisht të çmimeve të shportës ose produkteve ushqimore, që janë produktet bazë e nevojitë në një qytetari. Duke qenë se pjesa e pensionistëve është një pjesa më e prekur, pasi të ardhat e tyre janë shumë të vogla në krahasim me qytetarët e tjerë, pensioni është gjithmonë më i vogël se paga minimale. Ne kemi pensione edhe 14.000 lekë të reja, ndërkohë që pagën minimale kemi 34.000 lekë. Dhe në këtë buxhet të kufizuar, pensionistët janë shtresa e shoqërisë që kanë qenë më e prekur nga rritja e larta e çmimeve, nga kriza në përgjithësi ekonomike që ka përfshirë vendin, por edhe vende të tjera. Dhënia një vlerë, një kontributi është një element pozitiv pasi jepet diçka. Por nëse do ta përkthejmë në vlerë dhe se si kjo ndikon tek buxheti i familjes, se sa do ta përmirësoj jetën e familjeve ose familje të pensionistëve ose se sa kjo vlerë do ndikmojë në festimin në mënyrë më me mirëqenie të festave, do themi që është një vlerë shumë e vogël, është shumë e papërfillshme, pasi ajo që ka mund të blerë sot me 5.000 lekë është
shumë më pak se ajo çka mund të blinin pensionistët vjet ose parvjet me të njëjtën vlerë. Në qeveria në këtë rast ka ruajtur thuajse të njëjtën nivel vlere, ndërkohë që minimalisht në krahasim me vitet e mëparshme, ndërkohë që minimalisht duhet ta bënte atë indeksimin, pra nuk mund të jepte të njëjtën vlerë si një vit ose dy vjet më parë, edhe tani duke marrë konsiderat që vlerën e ka shumë lartë. Por ai ka në këtë rast që qeveria duhet vepronte ashtu siç veprojnë shumë edhe shumë shtetet e tjera, që të japin një pension në të 13, pra një vlerë të plot pensioni. Siç bën për shumë në rastin e Italisë që pensionistët që janë në Itali krahas 12 muajve pension marrin dhe një muaj të 13 pensioni. Pra edhe në rastin konkret, duke patur një nivel shumë të lartë rritjes së çmimeve, duke qenë se pensionistët në Shqipëri janë shtresa më në nevojë, duke qenë se kemi rritje shumë të lartë të çmimeve, duke qenë se qeveria shqiptare përgjatë vitit 2022 ka ndihmuar vetëm dy herë këtë shtresë nevojë, një herë me një vlerë 3000 lekë kur ndodhi kriza Rusi-Ukrainë, që pati një rritje shumë herë dhe më të lartë të çmimeve, dhe më tej përmes indeksimit, edhe hera e dytë ka qenë përmes indeksimit të pensioneve, pra duke qenë se kemi një ndihmesë shumë të vogël nga ana e qeverisë shqiptare për gjatë vitit 2022. Atëherë gjykoi në këtë rast që ishte rasti që qeveria atë gjë që nuk bëri për gjatë gjithë vitit, të mund ta bënte edhe për gjatë vitit, fund vitit të 2022, duke akorduar pensionistëve një pension të 13. Pra sa çaji është vlera mujore një pensioni që merr, aq do të ishte edhe kontributi ose bonusi që duhet të jepte. Pse në këtë rast është një ndihmës shumë i vogël dhe shumë i papërfitshëm në atë total të buxhetit që do t'i duhet një familje, qoftë edhe me dy pensionist, për të kaluar festat me një mirëqenie sa më të mirë. Atëre, ose minimalisht për të ruajtur mirëqenien e vitet më parshme. Atëre, ndalemi pak këtu zonja Nunaj edhe ta sqarojmë. Së pari, ju thatë që ndoshta do duhej që të bëhej një farë indeksimi edhe të masës së shpërblimit, në mënyrë që të ishte, po themi, e barazpeshuar, e barazvlefshme edhe me normën e inflacionit. Por nga ana tjetër, ne dimë që shteti ka bërë një indeksim të pensioneve. Duhej shtesë edhe për këtë shpërblim, mendoni? Dhe unë mendojnë, në këtë shteti vërtet ka bërë një indeksim pensionit dhe kjo e ka së pari në këtë rase ka detyrim ligjor, pasi e ka detyrim ligjor që çdo rritje ose ndryshimi i inflacionit duhet të reflektohet, ndikohet, si tek pensionet dhe tek paga minimale. Pra në këtë rase shteti ka zbëtuar ligjin, ka detyrim të ti. Indeksimi pensionit që ndodhi në periudën ose në fashën e dytë të vitit 2022 ishte një ndihmës shtesë që u dha në këtë rast. Ndërsa, në rastin konkret ku kemi të bëjmë një vlerë shpërblimi prej 5000 lekësh, e cila është e njëjtë me vlerën që u dha një vit më parë, kjo në këtë rast tu shikoi pa barazim. Pra nuk mund t'i jepet e njëjta vlerë ku kemi në një vit kaq shumë ndryshime në çmime, në rritjen e kostove të jetesës, dhe njëkohësisht ku ne e dimë që këta qytetarë e kanë ndkurur konsumin e tyre, pikërisht për faktin e kufizimit të ardhurave të tyre. Ndaj mendoj në këtë rast që tek vlera 5000 lekë, ajo që duhet dhën se shtrese, duhet ishte një pension i 13 dhe jo thjesht një vlerë 5000 lekë ekuivalente. Por edhe një pension i 13, zonja Nunaj, a nuk do të ishte pa barazia, a nuk do të quhej diferencim? Sepse të paktën në informacionet e mia, në dijenin time, një pensionist në kryeqytet nuk është të njëjtë me pensionin e tij me një pensionist i cili mund të jetë në një nga fshatrat e një zone të thellë, për shembull në Kukës ose në jug të Shqipërisë. Po, qëndron kjo që thatë ju, po ka një analizë ndryshe. Po. Së pari këta pensionistët që janë në zonat urbane, nëse ta përfshijmë të gjithë, përfshir Tiranën edhe qytetet e tjera, kanë pension më të lartë në krahasim me pensionistët e zonave rurale. Po. E para këta pensionistë kanë paguar më shumë kontribute në krahasim me pensionistët e zonave rurale për gjatë kohës që ata kanë qenë marrëdhënie e pune. Dhe elementi i dytë, kostoja e jetesës së një qytetari në zonat urbane është më e lartë se kosta e jetesës së një qytetari në zonat rurale. Dhe nëse një qytetar në Tiranë me vlerën 5000 lekë mund të blejë një gjysmë gjelidetit, nëse një qytetar që banon në një qytet më të vogël ose qoftë në një zonë rurale, me këtë vlerë mund ta blejë një gjelidetar ose mund blejë diçka tjetër. Pra kjo është një lloj diferencimi në kosto jetese. Nëse neve do ta trajtonim me një vlerë të një pensioni të 13, do thotë kemi trajtuar të gjithë pensionistët me të njëjtën masë.
me të njëjtën barazi. Çfarë është vlera e pensionit? Sepse nëse japim të njëjtën vlerë të gjithëve, diferenca e kostove të jetesës në Tiranë në krahasim me një zonë jo urban, pra një zonë rurale, qoftë edhe brenda bashkisë Tiranë, është e ndjeshme. Me të njëjtën sasi parash nuk mund blet i njëjti produkt në të gjithë Shqipërinë. Megjithatë, zonja Nunaj, ju më pak e rëndësishme, ja? Teksa ne mundohemi të japim kështu një vëmendje situatës së pensioneve apo edhe shpërblimeve, cilat janë vënë në dispozicion të tyre. Në trendin ku jemi, të paktën teksa së fundi është reflektuar një ulje e çmimit të karburantit, ku duket se ka patur një përqindje shumë të lartë në Shqipëri, në realitetin shqiptar, sa i përket edhe rritjes së inflacionit. Është ky një tregues se jemi në rënje të inflacionit, në rënje të çmimeve, apo ka gjithnjë pikë pyetje? Inflacioni i lartë në Shqipëri, krahas rritjes së çmimeve të shportës, është klasifikuar edhe për faktin e çmimit të lartë të karburantit, që ka ndikuar në rritjen e inflacionit. Sipas të dhënave të përcjellura nga Banka e Shqipërisë dhe nga vetë guvernatori, parashikohet që edhe në vitin 2023, inflacioni të vijon të jetë me norma të larta. Këtë do thot edhe çmimet do vijojnë të larta, në krahasim me çmimet përpara se të kishim krizën ekonomike dhe përpara se të kishim të rritje të inflacionit, dhe parashikohet që rreth vitit 2024 të kemi një stabilizim të inflacionit. Por, kjo do thot që çmimet sërish do vijojnë, mund të ketë një ulje të çmimeve, por sërish këto çmime do vijojnë të ulen në këtë rast. Edhe ndaj ndodh që bëhet indeksimi i pagave dhe indeksimi i pensioneve. Në këtë rast, do themi që tek familjet shqiptare, do vijoj të jetë të ndihet kjo presion në rritje shmimeve, dhe kryesisht ajo që ka ndikohet më shumë është pjesa e produkteve ushqimore. Ku flasim për shmimin e karburantit, do të ndajmë në dy pjesë, shmimi rritjet ose patje një çmimi të lartë të karburante ka rritur kostot e transportit dhe kryesisht për ata individë ose familje të cilët përdorin një makinë personale, ndërkohë ku flasim për transportin publik, kjo pjesë është subvencionuar nga ana e buxhetit të shtetit dhe nuk kemi rritje të kostove ose të shpenzimeve të transportit nga ana e familjeve ose nga qytetarët shqiptarë që përdorin transportin publik. Ndaj në tillë raste do themi që ulja e shmimit karburante do ndikojë në stabilizimin dhe në uljen e nivelit të inflacionit, por të shpesojmë në këtë rast që të kemi një ulje edhe të produkteve ushqimore, pasi ne vedim edhe nga dhënë zyrtare të Instat, rreth 42% e shpenzimeve në buxhetin familjar janë pikërisht për produktet ushqimore, dhe sa më të larta të jenë shmimet, aq më shumë para do kërkojnë nga buxheti familjar për të realizuar këto shpenzime. E qartë. Zonja Nunaj, ju falenderoj për kohën edhe gjithë sa sqaruam së bashku, shpresojmë që të kenë qenë të informacionet nevojshme, të na kenë ndjekur. Faleminderit. Faleminderit dhe juve.